Po sa bukur duket, shiteni pak. Sa bukur duket wave i bëzës. Ka dal dielli. Ka dal dielli me ngjyrën e verdhë sot. U prezantuan dy ngjyra, nuk e di nëse i keni parë, duhet të shkoni këtu tek New In. Dhe ja ku janë të verdhat. Janë shumë të bukura. Është edhe kjo ngjyra tjetër që më pëlqen shumë, është fiksi ngjyrë perëndimi. Pra kemi lindjen e diellit dhe perëndimin. Që sa e bukur është, si portokalli, si tull. Pastaj natyrisht ka dhe të tjera. Është roza, është bëshellja, pas ka filluar me sold out. Ja, këto janë këto. Por për momentin e preferuara ime është kjo. Jam bërë gati për të dalë, por më mungon një detaj shumë i rëndësishëm. Një detaj gati i padukshëm, një detaj që i bën të gjithë njerëzit të kthejnë kokën pas, një detaj që lë gjurmë të forta, një detaj shumë sensual. Është aroma ime, flagranca ime që unë kam shumë vite që e përdor, Flamengo nga Ramon Monegali, që tashmë më përfaqëson, ose unë përfaqësoj këtë. Kjo është aroma më sensuale që unë kam pasur ndonjëherë dhe kjo është aroma më sensuale e Ramon Monegalit. Flamengo. Vetëm ata që e kanë ndjerë më kuptojnë se çfarë jam duke thënë.